Detektivja private Maria bëri disa blerje në qendrën tregtare. Pa pritmas, ajo dëgjoi njerëz që ziheshin. Gruaja shkoi atje dhe pa një shitës të shqetësuar dhe disa njerëz që po shtynin njëri tjetrin. Shitësi kishte gjetur një smartphone dhe bëri një njoftim. Dhe tani disa njerëz pretenduan se ishte telefoni i tyre. Një burr tha se telefoni duhet i ketë dalë nga çanta. Një grua e re tha se telefoni takonte asaj. Dhe një grua e moshuar bërtiti se ishte pajisja e burrit të saj. Dhe pastaj razilja e telefonit. Për disa arsye shitësia dha telefonin Marias. Gruaja hodhi një vështrim në ekran dhe me një heri dha telefonin burrit që i takonte telefoni. Si e dinte ajo që kujt i takonte telefoni? Maria pa në ekran fjalën gruaja të shkruar. Ana ka dy gota plot me ujë. Në gotën e parë, uji nxehet plus 100 gradë. Në gotën e dytë, uji ftohet në minus 100 gradë. Vajza hedh dy monedha në gotën në të njëjtën kohë. Cila monedhë do të arrijë fundin e gotës më shpejt? Do të jetë gota me ujë të nxehtë. Monedha në gotën tjetër nuk do të fundoset fare sepse uji është i akull. Andreas dhe Goni janë vëllezër. Ato ishin duke ecur në rrugë. Kur ata kaluan një dyqan ushqimesh, Andreas tregoi Gonit një vajzë të re dhe i thëriti: "Jam besa ime është atje." Vëllai i tij u përgjigj: "Ah, po. Por ajo nuk është besa ime." "Pse?" Vajza e re është vajza e Gonit. Olga kishte një të dashur, Markun, i cili ishte i dashuruar marrëzisht me të. Për fat të keq, gruaja nuk e donte atë. Sa po vendosi ta linte, ajo e dinte që Marku nuk do ta linte kaq lehtë, kështu që ajo u nda. Por Marku ishte një burr shumë i pasur dhe mund ta gjente Olgën pothuajse kudo. Një javë më vonë, Olga ishte ulur në dhomën e saj të hotelit, kur dëgjoi një trokitje në derë. Kur gruaja hapi derën, pa një burrë që nuk e kishte takuar kurrë. I huaj kërkoi falje sepse mendoi se ishte dhoma e tij. Më pas, ai zbriti në korridor dhe u zhduk në ashensor. Olga u kthye me shpejtësi në dhomën e saj dhe filloi të paketonte gjërat më një herë. Ajo i kuptoj që Marku e kishte gjetur. Si e kuptoj ajo? Sepse askush nuk troket në derën e dhomës së ti. Ishte një i punësuar i Markut, ai që po e kërkonte. Sa më shpejt të vraponi, aq më vështirë është për të kapur këtë gjë. Çfarë është? Është fryma juaj. Davidi dhe gruaja e tij Jessica u transferuan në një qytet tjetër, vendi nuk ishte i madh. Për vendasit të ri, që erdhën të jetonin atje, ishte diçka e madhe për to dhe e pazakont. Kështu të nesër me fshijet e çuditshëm të çiftit, erdhën për t'i përshëndetur ata. Katie u prezentua dhe tha se ishte e sigur që ata do të bëheshin miq shumë të mirë. Madje ajo kishte gatuar biskota për Davidin dhe Jessica-n. Zonja e vjetër i tha çiftit se ajo kishte jetuar në qytet për gati 80 vjet. Beti ishte jashtëzakonisht e gëzuar pasi një burr erdhi të jetonte në qytetin e vogël të tyre. Dy nga fshinjët dukeshin pak të çuditshëm dhe vetëm njëri dukej normal. Kush janë? Katie i kishte zbuluar biskotat e saj me diçka që dukej si sy të njerëzve. Beti është shumë e gëzuar që ka takuar Davidin. Ndërsa për gruan e moshuar është e sigur se di shumë gjëra për qytetin dhe banorët e tij. Dhe kështu mund të jetë një burim i dobishëm i informacionit për çiftin e ri.
Gjithashtu ajo ka gatuar dhe pak sup. Gruaja Nikut i tha që të gatuaj disa vezë, por burrit ju desh t'i zjej egzaktësisht për 2 minuta. Gruaja e ti i la 3 komatës gjami me minutash të saktuar 3-4-5 minuta se cila. Si mundet që burrit të zjej vezë për saktësisht 2 minuta? Niku priti derisa uji filloj të vlonte. Pastaj i ktheu komacit 3 dhe 5 minutësh, kur skadoi komacit 3 minutësh, ai hodhi vezët në ujë dhe kur skadoi komacit 5 minutësh, ai kishte vezët e tij të zjera në mënyrë të përsosur. Ishte hera e parë që Niku lundroi me anijen e tij të re, por njeriu dukej i pafat atë ditë. Një stuhi fundosi anijen, dhe Niku mezi arriti të dilte në sipërfaqe. Ai përfundoi në një plazh. Në mëngjes, burri e kuptoi se ishte bllokuar në një ishull të pabanuar, pa radio, pa celular, pa mjet të komunikimi. Ishulli nuk ishte pemë për të ndezur zjarr dhe për të sinjalizuar tym. Në ditën e tretë, Niku vuri re një aeroplan të vogël që qarkullonte në qiell mbi ishull, por avioni po fluturonte shumë lart dhe piloti nuk mund ta shihte Nikun. Megjithatë, burri bëri diçka dhe së shpejti një helikopter i shpëtimit e mori atë. Si e tërhoqi Niku vëmendjen e pilotit? Shikoni me kujdes se çfarë ndodhet rreth tij. Niku mori ca gurë dhe i përdori për të shkruar SOS në rrërë.